ne jemi një partner i vogël tregtar, Kosova do duhet ta bënte një hap të tillë, qoftë edhe si demonstrim simbolik. Po do më këtu edhe pak të SBA-ja. Kemi po gjatë kohëve të fundit që ka filluar një bashkëpunim në fushën e mbrojtjes me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po në të njëjtën kohë, qeveria e Kosovës nuk po ja heq taksën 10% SBA-s. Ç'e konsideroni ju, është me urgjencë me u heq taksa ndaj Shteteve të Bashkuara? Ne menjëherë pasi kjo është bërë çështje, sepse më herët në raportin ton dypalësh çështja e taksës nuk është diskutuar asnjëherë, sepse thënë të drejtën ka qenë e papërfillshme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne jemi një partner i vogël tregtar në raport me vendet tjera të cilat në fakt kanë edhe ndikim në ekonominë amerikane. Mirë po Kosova, me që tani është shtruar si çështje dhe si temë nga ana e administratës së presidentit Trump, Kosova do duhet ta bënte një hap të tillë, qoftë edhe si demonstrim simbolik i relevancës, i rëndësisë që ka raporti ynë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është tërësisht e papërfillshme për të dy ekonomitë tona dhe si akt simbolik do ta arreshtonte Kosovën në aleancat strategjike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shumë e qartë që ekonomikisht nuk mundemi mu krahasu me SBA-n, po në njëjtën kohë që thashë po e bëjmë një bashkëpunim me fushën e mbrojtjes, po pranojmë me marr diku 50 persona cilët janë të largu prej SBA-s, në njëjtën kohë nuk jemi duke heq këtë taks, madje ka qenë edhe kërkesë e presidentës së vendit, po që Ministri i Financave, që kemi pa një farë komunikimi në mes të tyre, nuk e ka zbatu kërkesën e presidentës. A konsideroni normale këtë refuzim? Thënë të drejtën, Ministri i Financave është një person i cili në çdo veprim dhe në çdo deklarim ka dëshmuar që nuk e meriton pozitën që e ka. Ka qenë përveç veprimeve të dëmshme, cilat e kanë sjell ekonominë kosovare buzë rënimit, ka qenë tërësisht i pamatur edhe në komunikimin publik. Prej deklaratave të vrashta për veteranët, e deri tek deklarata për presidentën, ku thotë që emailin e ka marrë pas orarit punës, një ministër nuk ka orar pune. Ne nuk jemi administrator, një deputet nuk ka orar pune, ne duhet të jemi në shërbim publik gjatë tërë ditës. Imagjinojeni sikur të ndodhë diçka, ndonjë emergjencë kombëtare dhe ministri thotë, më falni se është ora 5, tash nuk jam në zyre. Ne duhet të jemi në shërbim dhe duhet të jemi në gjendje të marrim vendime kurdo që kërkohet.